Për me punu bashk nuk është e vështirë. Në fillim, nështë ta ka qenë pak më interesante, sepse gjithmonë bashk, në uthime bashk, në shpe bashk, në skenë bashk, në emision bashk, po jemi bu mish e gjak, i njën i tjetrit edhe ndryshën nuk muj me funksionu. Frymojmë njësaj, jemi të dytë në frymën e njëjtë. Kurse sa i përket pyetja ishte si e menaxhoni marrëdhënien kur punoni non-stop bashkë dhe jeni gjithmonë dashni. Njeriu duhet vetëm me dasht. Me dasht edhe me reflektu dhe me kompromisin. Cili bën më shumë kompromis në marrëdhënie? Mendoj që unë jam pak më jam më balansuese. Në momentet caktuara nuk është që na ndodhin shpesh, por na jemi njerëz.